Mirëdita fëmijë dhe mizë që ndroni përpara ekranit të televizorit, sot do bëjmë gjëra shumë të bukura si për herë. Edhe kam ftuar për ndihmë, kam një gocë të vogël këtu, ma tha emrin para se të vinte, edhe quhet Luna. Luna? Pa. Luna. Edhe Luna tani ka marrë edhe një vajzë të vogël që qëndron kështu e vetë mua, ti pak lart, që ka emrin që është edhe Marsi, që rri habitur. Marsi, nuk i pëlqen të rri me ne, punon për qefin e saj, unë i kam dhënë një dy gjëra të voshkla që ti bëjë, ajo po i bën shumë mirë, gjatë saj kohë që Marsi punon, unë do punoj me Lunën. Ja është më rritur edhe më ndihmon më mirë ajo. Kështu që, do fillojmë një herë punën, bashkë, mirë? Mirë. Shumë mirë. Tani, si e me prerje, me këshërë, me gjëra, këshu? Mirë. Nuk për bishta. Jo, mirë. I kete gjithë gjishtat? Ta, në 4? 7? Jo. 2 mungojnë? Jo, një. Një, se përsa ka. Ta, një, qarë do bëjmë sot? Kam një karton. Këtë mund të amarin të zdo kuti që gjejmë rotull gjehet kolaj. Se ka një herë ka probleme dhe në gjetin e materialeve. Po, për kartonat nuk është problem fare. Tashi, me Martin më shkoj në mund dhe Martin kishte qef që të bënim një çështë të kafshë madhe që nuk është më shumë e madhe. Dhe fillon me D. Dinozaur. Der? Dinozaur. Dinozaur, po. Dinozaurët nuk janë më. Shkencëtarët për shembull po mundohen që të krijojnë ndonjë dinozaur kështu vet, duke marrë prova dhe ti ta rikthejnë pra shumë, ta bëjnë dinozaurin prapë siç ka qenë. Edhe vë për vë nuk pa arrim, por ne që jemi këshu që merim me arte, ne dhe bëjmë para shkencëtarëve të gjë, sepse e kemi më të kollaj të punë. Do, vetëm një karton edhe unë e bëj një dinosaur, kurse shkencëtarëve duhen vite, vite të tëra, edhe nuk e di ato ta rikrijojnë. Tani, çfarë do bëjmë? Të fillojmë të bëjmë një dinosaur, ka një qafë të gjatë, një trup të madh edhe ca kënd të trasha. Kështu është dinosauri. Mirë. Po, do ta bëj në mënyrën më të thjeshtë që edhe të fëmijët nuk mund ta kenë të vështirë që ta bëjnë këtë punë. Atëherë, çfarë do bëj? E gjitha është me dorën e lirë. Do filloj dhe do bëj një herë. Qafën, trupin dhe pastaj këmbët e dinosaurit. Pra, do më shohësh mua si e nis. Mirë? Mirë. Ashtu. Do më thon, do bëjmë. Ja. Do bëj një vizë të tyre. Drejt. Pastaj do bëjmë një vizë tjetër këtu. Dhe këtu. Mirë? Do më thonë, kjo do jetë qafa. Pasaj, do bëjmë një trup këtu. Të gjatë. Kjo do jetë bishti. Një. Pasaj, këtë do të mbyllim kështu. Dhe do bëjmë edhe këmbët. Që do jetë. Një këmbë do jetë këtu, e madhe. Se, një trup i madhe, do këmbë të mëdha. Edhe një tjetër, po kështu. Kokën do të bëjmë më vonë. Një. Pra, trupi do jetë këtu. Është shumë kollaj. Në fillim bëra një vizë të gjatë, pasaj një më të shkurtër dhe bëra një trekëndsh. Këto janë këmbët e dinosaurit. Këto unë do ta pres, e pasaj vonë do t'i bëj edhe një kokë që do t'ja ngjisim. Mirë. Tani, te kjo pjesa ta përbëjmë një provë, a mund ta presim dot me gërshër? Mirë. Mirë. Problem? E ke të vështirë ta presish? Ta bëjmë provë? Mirë. Do të lë. Presi vetë në të të. Dhe është qike vështirë, të them të drejtën. Shof që fëmijet për shëmull kanë vështirësi në prerjen e kartonave. Kështu që, pa vërsi se unë kam dëshirë që ata ti presi, po të kjo pjesë pa është pak e vështirë, duhet të prindit të vi. Të rritë 5 minuta, sa të bëj prerjen e kartonit dhe pasaj le të iki. Fëmijet do meren pastaj për qefin e tyre.
Për më shpejt, unë përdor edhe briskun, por asnjëherë fëmijët. Në rregull? Tu do ta pres këtu. E preva, ja preva dhe këmbët, ëh, sepse pastaj do t'ja ngjisim. Pra, trupin na ngjeni ky. Po. Okej, tani. Trupin do ta lë ty. Trupin do të fillosh të ma pikturosh ose në fillim fare do bëjmë një gjë. Do presim tre këngësha dhe do t'i ngjisim brapa këtij trupi. Mirë? Mirë. Atëherë, çfarë do bëjmë? Që mos na duken këto vizat, ne do ta kthejmë nga kjo anë dhe këtu do ngjisim tre këngësha me majë. Mirë. Siç ka qafë dinozauri që ka thonë si kreshta ashtu, e do ta imitojmë atë. Mirë. Shumë mirë. Atëherë, ke letra me ngjyra këtu, do të thonë do presish një tre këngësh nga e kuqja, një tre këngësh nga e verdha, edhe kështu në radhë. Mirë? Ja ku e ke një letër, ja ku e ke një të verdhë dhe të priti. Do të japë edhe një jeshile. Rregull? Unë do mundohem të pres këmbët tani. Priti tre këngësha, do jenë në këtë mënyrë. Një tre këngësh, kështu. Kaq. Ok? Prite. Ashtu do presish edhe tre këngësh të kuq, tre këngësh të verdhë. Shumë mirë. Tani, do merrem me prerjen e këmbëve, do bëjmë edhe kokën. O Luna, me qa u shje i dinosauri? Kërdi po. Nesa, na kanë treguar, ja, se neve nuk e kemi jetuar kohën e dinosaurve. Po, për shembull, çfarë hanin? Ça hanin ve mish edhe... Hanin ve mish edhe bar? Të qesh? Të duke të qëbdi? Ska gjë, prite. Shë prite, në një herë. Shtu. Shumë mirë. Dhe e skulli me dorë. Trak, dhe aku nga doli. Mirë? Tani, këmbët i preva, ja ku janë dy të voçkla. Pasaj do t'i ngjis me vinovil. Qa na duhet tjetër? Na duhet të bëjmë edhe një kokë. Një kokë, zakonisht dinosauri ka një kokë të madhe. Edhe unë do t'a bëjmë në këtë mënyrë. Do t'a bëjmë kështu. Do të marrim një letër katrore, do më thëmë të tijel. Biles, do t'a heqë edhe këtë pjesën, sepse nga nga të ronë. Dhe nga kjo, nga kjo karton, unë do të zirë kokën e një dinosauri. Regun, fillaj. Priti të rëkën qatë. Da shdo prit të tjerë. Po, unë t'i bëj do të se. Unë nuk jam mësuar që t'i bëj pak zëtim. Ska që, unë do të thoja që më mirë do ishte t'a bënim shuja. Njërë kështu. Ska nevoj farë të bëjmë viza. Njërë, jepi. Bëjmë kokën. Do t'i bëjmë një të qarë këtu, edhe një të qarë tjetër këtu. E ja, ku kemi këtë. Ani. Kjo do t'ri në këtë mënyrë, do t'ri kështu. Bëjmë një kokë. Pasaj, tu poshtë, do fillojmë, do vëmë këmbët, do t'i ngjisim këmbët, edhe kemi filluar të krijojmë një monster, dinosaur, s'kemi mbaruar ende. Pjesa tjetër që do nga mbetet do jetë vetëm vizatim dhe zbukurim. Preve, shumë mirë, të fillojmë të ngjisim? Po. Mirë. Tani, çfarë duhet që të bëhet e bukur, mua do më pëlqen për shembull që të ngjisja janë këto sy të bërë gati. Unë të ngjisja edhe me letër, po më pëlqen të ngjis me ato që janë gati. Do më thënë, e ku kreni një sy të madhë. Unë kam dëshirë që ta ngjis. Tashi, në qoftë se keni kokën këtu, i bie që syri do ta ngjisim këtu, ha? Shumë mirë. Okej. Atëre. Një pikë këtu, edhe do ngjisim një sy këtu. Okej? Shumë mirë. Ky është një ngjitës shumë i mirë, edhe vinovili shumë i mirë, por mua më pëlqen të ngjis këtë. Ja, po ngjisim.
çfarë ka nevojë tani. Të bëjmë, të ngjisin letrat, duhet të presim dhe të tjera. Atëherë, fillojnë gjithë tre këndshat, pra tre këndshat do ngjiten të gjithë në këtë mënyrë. Në qoftë se ne do ta shohim figurën kështu, tre këndshat do të ngjisim nga brapa. Okej? Okay? Ëh, do jenë kështu. Tu do ngjiten gjithë tre këndshat, një nga një, një këtu, një kush, një verë, e kështu me radhë. Rregull, atëherë ti gjithë tre këndshat në këtë ngjitshin ikun, unë do pres tre këndshat të tjera. Ja po. Atere. Bëjmë një që. Unë ta bëjmë atë kështu. Neve gjyrosim që të gjithë qafën e kësajtë. Do më thëmë, që si e bëjmë, mund të bëjmë dhe një gjithë të tjilë. Do më thëmë, kurizi është këtu, atere, tu do në gjithim gjyrat me, ha? Atere, të bëjmë gjithjen. Do më thëmë, sa të lodhe me duke në gjithu tre këndshat me tre këndshin, ne fillojmë me njëherë në gjisim të. Po, fillojmë të në gjisim. Gjithë këtu. Shtu, shumë mirë. Kemi prerë të verdhe, a duhet një verë. Mërë e mërës. Pritë. Ja dhe një tjetër këtu. Qara duhet, a duhet një shile? Nga dalë, nga dalë, fillojnë edhe kryojnë të figurin që nga pëlqenë. Ta shi qara duhet tjetër. Se janë këto? Këto janë ato që ka dinosaurit e kurizi, janë sa si fetë. I kanë kafshët që janë zhdukur që nuk janë më këtu. Kanë gjërat të tila. Tani, nga duhet një gjithës këtu. Okej? Okay? Atere. Falim në derit. Jo këta, o mësi. Në bëndarë të të të. Gjithë e si për tani. Shumë e. Bravo, shumë mirë. Tani, çfarë ka nevojë? Ka nevojë. Do ngjisim edhe këto dy këmbët? Një këtu, edhe një tjetër këtu. Sepse ky është prapë një bisht. Atëherë, do ngjisim këmbët dhe do ngjisim edhe sa tre këndsha të tjera. Ku dhe këtu do fillojmë ta pikturojmë. Okej? Okay? Fillojmë. Gjiti. Ja ku i ke. Faleminderit. Marsi, i mbarove, duhet ta mbarosh edhe atë pulën tjetër. Është shumë e bukur. Me ngjyra. Mirë. Do të ngjesh kështu. Ik mbaroje. Kështu. Nga poshtë. U nga poshtë. Ja. Do ta vëmë gjithsin këtu, do ta ngjisim të sipër, kështu. Prit. Ja, një minut. Kështu, këtu lyje. Oh, shumë. Tash i duhet të pyes një herë. Në çfarë shkolle je? Në te kopës të Sarito. Je në kopës? Je, po vetëm se parashkollor, po ashtu është shkruam. Ka dhe parashkollor, edhe e tërde, edhe kopës. Aha, në rregull. Do më thënë, je në klasë? Në çfarë klasë je? Jam akume në parashkollor. Në parashkollor. Gjitë edhe këta. Show me. Po çfarë bën aty ke kopshi? Ku ta marrin edhe këtu? Bëj ma pikrat. Piktura bëni? Po po, bën dhe aplikacione. Shumë në aplikacione? Po. Po, bukur fare. Do më thënë, kjo quhet aplikacion, do më thënë që po bëjmë? Jo, ne vej bën në fletat të bardha dhe ngjisim. Ah, okay, e kuptova. Tani, ja ku e kemi dinosaurin, i cili përbëhet nga koka, nga trupi me gjithë qafën, edhe i kemi bërë edhe dy këmbë të vogla, po që të jeni çik të trasha, dhe gjithë ky trup do këmbë të trasha. Tani, gjithë kjo pjesa këtu do na ngjelet që ne ta zhbukurojmë si të kemi dëshirë me ngjyrat që na pëlqejnë. Në rregull? Tashi mund të përdorim lapsat, një gjyrë, mund të përdorim edhe pastelet si të kemi dëshirë, ose edhe copa letra që mund të ngjisim këtu. Për shembull, fillojmë. Unë kam qenë për shembull, i bëjmë edhe një vetull këtij, një
imprim unë dhe një vetu, një gjëta, zbukuroj pak, ha? Përqen? Oke, okay. Atere, kjo ka nevoj të vë... Shumë e bukur. Ca më të mëdhaja, ca më të vogla. Do si bëjt gjithë punët njësoj. E të këtu poshtë. Shumë. Shumë e bukur, më bukur. Kam qep që t'i vë dhe një... Do t'a presë. Më të mëdhaja. E, që po të madhe? E se të madhe? Se të madhe kam gjenjen? Shumë mirë, bëje, mund të bëjmë një që palë këtu? Ja gjithin? Shumë mirë. Madhe, madhe. Ta shi do, takoj një qike dhe atë, si gjithmonë, se nuk rinë do të pa takuar. Masi po e po, po takojmë edhe një shokun tim, që quhet Kriqi. Edhe i Kriqi nuk ri pa na sjell kuriozitetet ndryshme nga piktura edhe nga piktorë të ndryshëm. Edhe e kam shumë qejf kur fillove më tregon
Kështu që ta dëgjoj një herë. Përshëndetje, fëmi. Unë jam të Riçi. Duart e mia ishin shumë të buta. Unë kam për të gjetur një profesion të veçantë. Një lloj pune që nuk do të më detyroj mua që të largohem nga qielli dhe yjet, që do të më lejoj mua për të zbuluar kuptimin e jetës. A nuk janë fjalët e mia, po është një piktori i famshëm që i ka thënë dhe i quhet Marc Chagall. Ai bëri një jetë të gjatë dhe shumë punë, dhe për këtë u bë shumë popullor. U bë një nga piktorët më të njohur në botë. Tërsa shumë nga piktorët e tjerë ndoqën eksperimente të tjera që i quan në abstraksion, Chagalli qëndron me besim në fuqinë e artit figurativ. Ai lindi në Rusi dhe pastaj në vitin 1910 u vendos në Francë dhe u bë një nga studentët më të shkëlqyer të shkollës së Parisit. Deri ditët e tij të fundit, Chagalli punoi në pikturë, mozaik, dritare qelqi me njolla, skulpturë, qeramik dhe teatër. Kërë papshim! Kërë qëfarë për një gjithë unë të një? Qëfarë të lëpë për një gjithë topat të ndryshme? Qëhet? Për e presë 4 ore. Mirë. Mund të gjithësim të tani? Më përdojnë dhe këto? Se të gjithëm? Shtu? Ka kështu, ta ndetë, ca këtej, ta të bëjmë një vizë kështu, më të madhe. E pse jo, një, pasaj bëjmë një vizë tjetër, duke qafa, i bëjmë ca ngjyra. Dinosaurët kanë qenë shumë me ngjyra. I lesuhet që kafshët që janë tani, nuk janë asgjë për nga bukuria dhe nga ngjyrat që kanë pasur dinosaurët shumë miliona vjet përpara. Gjithmonë që thonë shkenstarët. Me shumë ngjyra që të habiteshe. Faleminderit që na lemërove. Tani, të bëjmë gjithë dhe këto. Pra, këto copat që preva. Mirë? Të të kuqe. Mirë, Luna. Të tjetërën. Kënë gjithë. Ka ku e ke. Do më thënë, bëjë një qikë tu, edhe një gjithë. Ta bëjmë dhe këtë kështu. Oke, shumë mirë. Merë dhe këtë tjetërin. Ta, ku mu ta vëmë? Këtu. Gjite. Shumë mirë. Tjetër, gjej një vëmë. Se si për, nuk ka vëmë? Që më thonë gjisin dhe aty? Ta gjisin. Atere, vërë një gjithësin. Unë duha t'i vë... Një qërë pikë, paka shumë. Unë t'ja vë një vizë tu. I vazhdo. Një qërë pikë. La duket një qikë bukur. Si për të qeshur. Duket sigurisht duke qeshur. Adi njerë të shopim të shisin që ke bërë të piktura jote. Ta lem lunën të punoj. Edhe të shopim si qa po bërë. Saj bukur. Tani, të them të drejtën, vizatimin e kam bërë unë, por doja që marsi vogël të mbushte me ngjyra, dhe lashë të mbushi me ngjyrat që i pëlqejnë vetë. Më pëlqejnë shumë ngjyrat që ka vënë, dhe i kam vënë dhe një detyrë tjetër, se ka edhe një pulë tjetër për ta bërë, por me sa duket se kam mbaruar ende këtë, që të merret pasaj me këtë tjetërën. Mirë, e ke bërë shumë bukur. Tash i përdor ngjyrat e tjera, apo do të mbash të gjithën me portokalli. Për pullë portokalli, dhe të mos kalo vizin. Njërë. A në gjitha? Dore, a këtu në gjithësim njërë, njërë, a fëtë në gjithësim atë. Shumë mirë. Se jo. E vëmë. Shumë e bukur.
qume e bukur të ashim, mund të majhë dhe ndo një ngjyrë tjetër përveç portokallis. Një shile. Tu të ashim si të bëjmë, të bëjmë si të zeza, të ndo të këtu? Zëmë për shumë, shkon në ndja mua, apo, pse jo? Apo të bëjmë një shile? Ka bëjmë zeza? Ka bëjmë shumë. Ka bëjmë. Ka bëjmë e thonjë? Pa. Doja. Si ta merë mundja ty? Për fakt, dinosaurët kanë thonjë të vëdhenjë. Zakonisht ata që janë, ishë më rëndës po. Përse këta tjerët që hanë barë nuk para i duhet. Ishë më rëndës e vi duhet thonjë të vëdhenjë bëtë mpretë. Shumë mirë. Doja dhe ato më të gjata, biles, që të nga duke një qikë. Dokor. Po kështu u dini ju për shumë, dini pravë në dinosaur, apo s'ka të tila? Jo, më shumë filma me dinosaura një herë. Të përqenë? Të bëjmë për të qeshur, apo ka frikë? Jo, asë për të qeshur, asë frikë nuk ka. Po qke? Po vetëm një shofë. Vetëm një shefë. Po të bëtë sa rumbullake, mund t'a bësh dhe ti një rumbullake kështu. Tu, rotull kësa një gjyres që kemi vënë. Peje. Shumë mirë. Bërë atë brava. Zëmë t'i vëmë zëmbe? Pa. Ke qepë t'i vëmë zëmbe? Pa. Ke duke t'i frikëshëm? Pa. Mirë. Ate do në duhet një... një fletë e bardë. Në duhet tak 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 fletë e bardë. Po do marë... Da, ku kemi. Atere. E presim edhe dhëmbë? Si e gjisim dhëmbë, tre kënë që atë vejgjën për të bërë dhëmbët. Një? Oke. Okay. Dhe dhëmë të dhëmë këtu, përënda. Dhe presim një herë, drejtë. Dhe sa të dhe bëjmë kështu. Prav gjithmonë me tre kënë që të tjilë. O, oh, faleminderit. Mund të më lësh këtu dhe mund të vazhdosh pulën tjetër. Një? A ty, lëre. Ja, ty. Ja. E, dhe një. Shomi. E, më ndimo. Pra, po thua e se jemi duke e përfunduar. Qarë do nga duhet? Që ta bëjmë bukur-bukur edhe të nga duke ta mamë si një dinosaur, duhet të dhëmë ca dhëmë. Dhe cilja do t'i ngjisim gjithmonë këtu nga mbrapa. Edhe i kam bërë kështu si shkallë. Edhe këto janë dhëmbët e dinosaurit. Tash i do t'i ngjisim këtu nga mbrapa këti. Në rregull? Ke. Dhe i gjejmë një vend edhe i ngjisim. Si? Shumë mirë. Fillojmë pastrojmë vendin. Para se të mbarojmë punë, gjithmonë të pastrojmë vendin për të lënë vendin një punë të re. Pra gjërat që nuk na duhen, do fillojmë dhe të heqim nga tavolina që ne vetë të jemi të qetë, mos të jemi të rrëmbushur. Gjithë të dhëmbët. Ose më një ngjit këtë në fillim dhe vëri ngjitsin këtu, pastaj ngjisim letrën. Domethënë, vëri ngjitsin këtu. Pra, më kollaj e vëmë ngjitsin mbi karton dhe pastaj ngjisim atë që kemi prerë. Prejt një minut, dim, dim. Kur da? Shtu, ta gjisim. Tu? Ma doli një dhëmë, i madhë. Ta ta shohim një, që bëhet? Bukur, e pëlqen. Tani, kjo duke ta mbam, se duha... Që burim! Ja, atere, kemi kryuar, që ta shohim ta mbam, se që kemi kryuar, kjo është krijesa jonë. Qëllë? He, mund të ngjisim në një karton, zgjedhim gjyrin që nga pëlqen, që të duket. Pëlqen? Mirë.
Domethënë, është e bërë me materiale shumë të thjeshta që mund t'i gjejmë kudo. Vetëm shlironi fantazi, mund t'a bëni këtë formë, por dinosauri mund të jetë me ngjyrat si ju pëlqejnë ju. Rreth, rrumbullak, katror, mund t'i përdorni të gjitha brenda kësaj. Bëjmë një ngjyrë që më pëlqen kur e ngjisim. Okej. Atëre, bëri një çik gjithës këtu edhe gjithës te këmbët. Ora. Gjithës tu ke koka. Gjithës këtu. Gjithës këtu. Këto janë pikat ku do kapet me letrën. Mi? Kështu. Atëherë, bëjmë një provë, ta ngjisim një herë në letër? Po. Okej. Gjithmonë, pak fort s'do. Sa të na ngjitet mirë? Muri. Besoj. Çka ka ndodhur? E, ja ku është puna. Muri. Me, ja ku e mbaruam edhe punën. Pastaj bëjmë shumë urime, po megjithatë faleminderit. Puna ka dalë bukur. Po mua, mua. Faleminderit për punën. Tash do nisim një punë tjetër, mirë? Domethënë, më thuam si ta bëjmë. E mbanëm? Okej. Okay. Kur të pyes ty, pyes dhe fëmijët e tjerë që e mbani mend se si bëhet. Në rregull, është thjesht. Mbaruam me punën e parë, e do fillojmë punën e dytë. Edhe tani me këtë punën e dytë do na ndihmoj edhe pak Marsi se na ka bërë ato pulat. Po unë do t'ju mësoj juve si të bëjmë pulën, sepse prej pulës han sa gjëra të mira, përveç se han dhe pulën, han dhe vezën. Edhe për respekt të pulës, ta bëjmë pulën një herë. Pse jo? Ne edhe pikturojmë, bëjmë kafshës edhe nuk pikturojmë pulën. Kam ci. A shi si bëjmë pikturimin e pulës. Do me thënë, ne edhe jemi një njohë se pulës, po dhe pula të me jetë një njohë se ne, pëse ne po e fusim në artë. E kupton thua këtë pula, të që po themi? Wow. E kupton, e? E kupton pula që është një piktur? A ndoshtë dhe e kupton? O, shumë bukur, shumë bukur. Do të kërkojmë pasaj atë pulën, po bëje me ngjyra bukur bukur. Se ne kemi një pun tjetër. Tani, fillojmë. Do t'ju mësoj se si bëhet një pulë thjesht, edhe qa të përdorim pasaj, të t'na dali punë e bukur. Gjera parë. Letër, do t'a jabë dhe ty që t'a bërës dhe ti, e? Mirë? Okej. Domethënë, kam letër e thjeshtë. Mund t'jetë kaq, mund t'jetë gjysma e kësaj letre, nuk ka asnjë rëndësi. Tash do fillojmë të mësojmë se si vizatohet një pulë në mënyrën më të thjeshtë. Do më duhet... s'ka gjë, më ka marë. Më ka marë Marsi. S'prish punë. Atëherë, urdhëro. Kjo është e imja, kjo është e lunës, e unë po filloj punën. Që të bëjmë një pulë, na duhet të kemi parasysh. Ta këthejmë njërë këshu, më mirë. Atere. Fillojmë. Do bëjmë vetëm një gjithë të tjilë. Pra, fillimi do jetë një gjysëm rreth. Këtu. Pasaj do fillojmë. Nga ku dolem, nga një kujë gjysëm rethi në fillim, i dhanë dhe një hark tjetër, dhe të ashtë do fillojmë, kam zirë bishtin, të ashtë që të ndodhi, dhe të nduke i vëmë një maj, në një herë në shkonë mundje që është një zogë. Tani, në qasin që unë ishtoj këto karakësit ti që ka pula, në më nënë ka i varit një kuqe këtu, ka një sikuror, bravo, aty me një herë në shkonë në mund që kjo është një pulë, atë e fillojmë. Bëj një sy, bëj një sy tjetër, glasin, dy këmë të hodha.
kjo është një pulë e bërë në mënyrë shumë shumë të thjeshtë. Nuk do shumë lodhje për ta bërë këtë gjë. Tashi, meqë neve e bëjmë kaq thjesht këtë pulë, atë pjesën tjetër sepse e mbaruam, çfarë do bëjmë? Pjesën tjetër do jetë të ta mbulojmë këtë pulë. Po ta shohim rrugës çfarë do bëjmë. Shumë mirë. Ti zgjasim ta këmb. Tashi, unë pretendoj me mendjen time që ta bëjmë bukur këtë pulën, sepse do bëhet edhe një tjetër. Çfarë do përdor? Do përdor viza rreth 4 orë si të më pëlqejnë mua. Por s'duhet të harrojmë edhe një flet, e cila do ketë hartë të tillë. Siç bën trupin pak a shumë, bëjmë edhe fletën. Pra, në formën që ka trupi, do bëjmë edhe krahun e pulës. Është ai krahu që përdor pula për fluturuar, nuk është se fluturon shumë, ë? Nuk është si gjithçka pula që fluturoj ti i larg. Bën shumë pak edhe rri, prap. Do më bëjnë ka kratën vigjën. E një, dhe, dhe. Ja ku e kemi. Do më bëjnë. Kjo pull do mbushet të shi me zbukurimet që në përqenë ne. Okej? Okay? Të bëjnë? Qa do bëjnë? Tani, të bëjnë dhe bëjnë. Dhe shirën ti me këtu. Do të mbush me rafë. Në këtë mënyrë. Mori. Po, faleminderit. Do ta mbash, ti ke mbaruar, mirë. Jepi tani. Fillove mbushje në 4 orë. Gjithin me 4 orë, unë kam dëshirë të zgjat disa vizat të tjela këtu. Penë se është bukur kështu. Do dhe me 4 orë, të tjela. Të më dhejnë, të më dhejnë, në të vejgjën, të ti brënda. Pushi. Nga bënë mirë, kërgojnë vizatimi, sepse fillojmë edhe mësohemi të bëjmë vizat të drejta. Mirë, fillojmë të mësohemi të bëjmë harqe dhe rrumbullake, që fëmijët i kanë pak vështirë, se janë të vegjël. Unë jam e vogël. E vogël je. E çfarë do të bëjmë? Pika. Unë jam e vjetër. Unë sa je? 3 vjeçë. 3 vjeçë. Po ti s'je ke vogël. Çfarë bëra? Çfarë mund të bëj? Domethënë, në fillim ishte bosh.
Pikën të madhe. Po ja pikën e madhe të syrit. Zgjasim edhe këmbët. Edhe këmbët, këmbët për shembull mund t'i bëjmë të verdha. I bëjmë të verdha këmbët. Këto ato pa pangin. Shumë mirë ti. Oh, faleminderit. Shumë e bukur. Ti s'a pa ndonjëherë për shembull pulje shile. Është e bukur fare. Na pëlqen puna e Marsit. Marsi e ke bërë bukur. Faleminderit. Mirë. Atëherë. Jemi okay, ha? Në rregull? Në rregull. Marrëm me të zezëm? Po. Pse të duhet? Po. U, urdhëro. Tani, të do të ja bësh të verë këmbët. Ju, edhe unë, do mundohem të mbaroj punë me këtë që kanë këtu përpara. Shtu. Tash mund ta bësh edhe këtë të kuqe? Mund ta mbush me rre. Në këtë mënyrë. Në mënyrë të çrregullt. Bë vetëm rraf. Pa e vrarë shumë mendjen, a do jen shumë të sakt apo jo? Domethënë, filloj dhe e mbush përsëri dhe një herë tjetër kështu. Pra, kam të njëjtën pulë, po unë filloj dhe e përsëris dhe përdor mënyrat të tjera për ta pikturuar dhe vizatuar këtë. Mos kini zor fare, përdorni viza harqe katror si t'ju vi në mend. Shumë e bukur. Atëherë, unë e mbush gjithën. Ja, pa mbushim edhe këtë. Më ndihmo edhe një çik. Mbushim të gjitha. Dhe ti ngjisim. Domethënë. Ja bësh sa rraf këtu. Ja. Urdhëro. Bëj sa rraf. Barua, mos u mërzit. Ja, edhe pak. Unë këtë kam qef, gjithmonë është mirë. Pikturat që na pëlqejnë, ti ngjisin në një letër tjetër nga mbrapa me ngjyrë, sepse janë shumë të bukura kur i vëmë në mënyrë të tillë. Nga një herë kujtojmë se kemi bërë ndonjë pikturë të bukur, por në çastin që e vëmë në një letër, aty do na fillojë të na pëlqejë vërtet. Shumë mirë. Nuk ka përdorë shumë ngjyra, kam përdorë vetëm të kuqen dhe thjesht ngjyrën me të cilin unë vizatoj. Nuk e kam ngatruar shumë. E? E shi ta ngjisim? Ti vazhdo bëjnë ato pikat e fundit, edhe unë e ta ngjis këtu. Unë mbarova. Po, edhe ne mbaruam. E kam lënë një detyrë të thjesht që të bëjë disa rrafë. Ja. Po, pa tjetër që të të shohim. Prit një minutë. Ja ku jemi. Pra, ajo është... Delicies. Shumë bukur, më pa qenë. Pra, kjo është e jotja, ajo është e imja. Të të ngjisim edhe këtë këtu. Ta bëjmë këshu. Të të nga dupe puna e bukur, ha? Një këtu. Një këtu. Një këtu. Një këtu. E pëjmë këshu. Në gjisim. Në regum? Në gjisim. Shto. Ja ku jemi. Një punktu, baje, në shtu, shumë më mirë. Edhe kam, edhe një punkt tjetër këtu. Edhe... O, hajde, hajde, me e trego dhe atë punën. Mere me vete. Mere me vete këtë. Dhe ka... Marsi vogël, e, kjo është e imja. Në, më dhe, sot... E Marsi të vogël është që do të mbaj e ti, po nga që është e madhe, po të ndimoj unë dhe po e mbaj unë. Do më dhe, me mbaruam të punë sot. Po, edhe falenderoj, edhe Marsin, edhe Lunën. Të pëlqen si punë, Luna? Bukur, a? Mirë.
Bëjeni të tilla dhe kaloni kohën bukur, fundjavën bukur. Miru pafshim, Karamaja. Tashti, kam edhe Lunën këtu. Afër une dhe do më tregoj ca piktura shumë interesante që unë duhet ta pyes një herë për shembull kjo. Me çfarë ke bërë këtë? Është ai vagonat e trenit. Vagona, kaq i bukur treni me kaq shumë ngjyra. Po. O, ku e ke parë këtë trenin? Apo e mendove nga mendja jote? Po se ai ngjyra kishte edhe. Ma, ti ishte treni kështu sa i bukur do ishte. Domethënë këtu është fush. Treni edhe, po do më thënë, këtu e ke bërdor me ngjyra ujë? Po. Shumë mirë, kurse këtu e ke bërë me pastel, ë? Po. Shumë bukur, ma pëlqen. Vetëm unë i kam ngjyrosur vetë, po mi ka vizatuar mësuesja. Po mirë, s'ka gjë, je vogël edhe duhet nga një... Po, duhet ndihma e një të rriturit, pa tjetër, prandaj është mësuesi. Se, po ashtu s'do kishim nevojë për mësues. Tani, duhet të shofë se më pëlqeu edhe kjo tjetra. Çfarë ishte kjo? Tanë të bukur, po më duket sikur janë për shembull në teatr. Hmm? Apo është për vitin e ri kjo vetëm? Ishte kur ishte vit e ri kjo, po kur ka qenë vit e ri vjetë jo. Po s'ka që... gjë, nuk prish punë. Të ngjashëm janë për herë, po ato. Janë të kopshti të vjetër. Po s'prish punë. Njeriu tregon edhe piktura shumë të vjetra, s'ka asnjë gjë. Qen biles. Edhe këto janë personazhet e vitit të ri. Më bukur, më pëlqen. Dy baba gjyshat. Quna, dy goca. Dy quna, dy goca dhe një baba gjysh. Shumë e bukur, shumë e bukur. Baba gjyshi është kë, ndërsa këtu janë tre elf. Tre elfët, bukur fare. Tani, duhet të të pyes edhe një gjë tjetër. Ti e di çfarë është kjo? Mimos. Mimosa e bukur. Te e ke bërë tani? Sepse këtë tani... Jo tani, vjet, i ka bërë të fletë të gjitha. Është edhe kjo e mimozës, mirë. Mirë, më pëlqenë edhe kjo, është punë e bukur. Do me thënë, dua të shofë edhe një tjetër, që Luna ka bërë vetën e saj edhe motrën, edhe kjo më pëlqenë shumë. Do me thënë, ta mam, Luna nuk është kjo, po... Luna thotë që jam unë me motrën. Do me thënë, këtu është Luna, edhe këtu është motra e vogël Marsi, eh? Po mirë, i ke, si ke bërë flokë Marsit, apo ka qenë e vogël dhe s'kishe shumë flokë? Ishin ato flokët e verdha, i ka të verdha, po vetëm se këtu kam bërë dorën që t'ja jepja edhe nuk ka shumë vënd aty, që t'ja bëj flokët. Që t'i bëj e flokët, kur i ka pasu, kur që ka qenë e vogël? Dy vjetës ose tre, ose... Shumë bukur, shumë bukur, me pëlqen, shumë. Faleminderit, Kalamaja, dhe bëni punë të bukura!